Policia e shtetit Helen është ngritur në këmbë në një nga operacionet më të mëdha për të arrestuar tre shqiptarët arratisur nga burgu i Trikalas që janë ende të lirë. Forca speciale greke janë në kërkim të tyre që nga dita e djeshme. Ndërsa gjatë përleshjes armatosur me policinë në Koniska, mbetën të vrarë dy prej shqiptarëve të arratisur nga burgu i Trikalas në Greqi. Dëshmitarët thanë për mediat greke se për disa momente mes të arratisurve dhe policisë greke u zhvillua një luftë e vërtetë. Identiteti i viktimave është bërë i ditur nga policia greke dhe ata janë Edison Lika 25 vjeç dhe Xhaxhajti Flamur Lika 36 vjeç. Prej kohësh policia greke në këtë rajon ishte alarmuar pasi ky grup kishte sjellë shumë probleme. Mëngjesin e 17 qershorit të arratisurit vrani polic grek duke shëlluar mbi patrullën e policisë. Gjatë një tjetër përleshje më 30 mars u vra 25 vjeçarja Katerina Zogali, e cila kalonte rastësisht pranë vendit të ngjarjes. 11 shqiptarët më 22 mars u arratisën nga burgu i Trikalas, ndërsa tre prej tyre u kapën më një herë.